E nderuara familje dhe vëllezri Nikaj, të nderuar pjesëmarrës dhe pjesëmarrëse të këtij tubimi përkujtimor komemorativ, zonja dhe zotrinj, ju ftoj që në shenjë nderimi për veprat kolosale të burrit të dheut dhe figurës emblematike të malësisë Xhemal Nikaj të mbajmë një minutë heshtje. Thank you.
lavdi për jetë të jetëve veprës monumentale, kuptim plotet të Xhemal Malsis, dishepullit tim, dhe shumë breznive të tjera, i cili ka luftuar si askush tjetër, duke u përbadur me pasojat vetëm për të unifikuar etnin dhe të qenurit e identitetit ton. Vepër e cila do të ndriçoj udhët tona si një pishtar e flakada në momentet determinante të këtij vendi të cilin Xhemal Flamuri e kishte dhe mbante si ydhin polar. Para se t'i jap fjalën pasrendësit tim, dua në pika të radhitura njën nga një të them veprat ose më sakt krye veprat e Xhemal Niks. Ishte themeluesi shkollës 8-vjeçare 29 nëntori në Dinosh, kryetari par i bashkësisë lokale Dinosh. Ishte njeriu i par i cili pas heroit ton Detxhon Lulin ngriti flamurin shqiptar në Dinosh, saktësisht në vitin 1968 me çrast e prangosi policia jugoslave. Ishte themeluesi këshillit Emergjent për pranimin e të dëbuarve nga lufta e Kosovës dhe strehues i shumë prej tyre. Ishte organizator i protestave kundër kolonizimit të trevave tona si ajo në dhe të zi. Ishte përkras i themelimit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës duke drejtuar letër të hapur Adem Demaçit në vitin 1988. Pas luftës, takoi presidentin historik me ndjendritur profesor doktor Ibrahim Rugovën. Ishte njën nga luftëtarët MNZ dhe më të paepur për rithemelimin e komunës sonë që nga viti 1992. Ishte njëri nga mbrojtësit më këmbgulës të kishës sonë në Dinosh, kur organet përgjegjëse shtetërore donin ta shemblin atë. Zonja dhe zotrin, këto ishin disa nga veprimtarit e shumëta të Xhemal Rustës Nikaj. Ftoj tani drejtorin e shkollës 29 nëntorin nga Dinosha, zotri Almir Lulanaj, për të marrë fjalën. E nderuar familja e Xhemal Nikaj, bashkëpunëtor dhe veprimtar të ti, kolegë, miqë e dashamir të Xhemalit dhe familjes së ti. Me vdekjen e Xhemalit ju humbet bashortin, prindin, vllaun, axhën, dajen dhe të afërmin. Kurse ne humbëm kolegun, drejtën e parë mbi të gjitha themeluesin e shkollës sonë, shkollës fillore në Dinosh. Me angazhimin e tij të pashoq në kushte shumë të vështira, në vitin 1978 u themelua shkolla fillore, atëherë 8-vjeçare në Dinosh. Përmes nismës së tij, u ndërtua një mjedis më i mirë mesimor dhe u rrit standardi akademik i shkollës sonë. Ai një kohë të gjatë ishte drejtori i shkollës, ku me punë dhe angazhim të pakursyer u ngrit në çdo aspekt. Ishte model i ullëqësisë, i afër me nxënësit, i dashur me arsimtarët, i respektuar me prindërit. Shkolla jonë në nënhëllëqësin e Xhemalit, përveç procesit edukativo-arsimor, ishte i hapur dhe shërbeu për gjithë veprimtari shoqërore në mjedisët tona. Në vitin 1998, kur filloi kalvari i Kosovës, kur Xhemali ishte një ndër organizatorët kryesor i hapi dyert këtij objekti për t'i strehuar. E pastaj me angazhimin e tij inkuadroi me 10 anxhenës të ndjekin procesin edukativo arsimor. Kujtimi i tij do jetë gjithmonë pranë, duke na inkurajuar të vazhdojmë të ndjekim rrugën kombëtare dhe arsimore që Xhemal Nikaj promovoi. Ngushtim e familjes, po shosh në pas Xhemal Nikaj. Faleminderit i nderuar drejtor. Ftoj tani ish profesorin tim të nderuar Gjon Dreshaj, si bashkëpunëtorin e ngushtë të Xhemalit, për të thënë pak më shumë për të.
Tu tregoj kështu, unë nuk kom trem si natyrë që jam, por kom pak emocione. Do të nisi me një kusht, me disa mesaje, me disa thirrje nga bashkëfamiljarët e mi, nga shtetet e bashkurat Amerikës, të cilët, se cili, ama se cili, me shkruan dhe më thon, a diq, a deku Xhemali, a ju më falni, a të deku Xhemali. Unë duhet të përmirësoj ata, të them, se Xhemali nuk më ka deku mua, Xhemali në abdiq të gjithve. Të nderuar të gjithë të pranishëm, unë kom shënua diçka, por duhet të shpejtoj pak këtë bisedën time. Të nderuar familjarë, e nderuara Vera e shoqja Xhema Rostes, e cila gjindesh në shtrat, shfrytëzoj rastin që të shprej ngushëllime prej këtyj, edhe të them një fjalë për ty ose dy. Ti lirisht mund të them se je heroina e të dëburëve kosovar gjatë egzodit 2000, cilën e skenarje bani Slobodan Miloševiqi me ushtrin fashistet e ti. Edhe pse ishe tjetër kombë, tjetër fej, ti ishe heroin si malësore tona që kanë qenë motit heroina. Falemderit në emën tim, falemderit në emën të kosovarve, vere nderuar, edhe njëherë ngushëllime. Të nderuar Abarza, të nderuar Vlazen, të Xhemalit, Afrodita, Vajza, Besa, Nita, Halil, Avdo, Rasim, që ka më thënë tjetër, por ngushëllime edhe krenoni ju me te. Krenoni ju se unë do të përpiqem u krenua për afërsisht si ju. Tja filloj kështu, pësa u qitë kushtrimi për egzodin për luftën në Kosovë, po sa u qitë kushtrimin e malësi që edhe ne do t'i bashkan gjitë në kësaj agend, këti shtektimi për të ndihmuar Kosovart, Xhemali ishte i pari. Xhemali fluturoj dhe u kap me zemër, me volnetin e ti, të pashoq, me që rast ndihmoj të gjithë. Kosovart, ndihmoj Foshnja, ndihmoj të sëmur, të plagosur, nana, familje, pleq, plaka, ndihmoj ushtrin të cilët jo rral i ka thyë ushtria sërbe në frontin posa qesht të ati të Junikut e gjeti ju. Qka me than për Xhemalin? Dic një zemër e male në malësi. Kjo është citat i Rahman Jasharit dhe Ali Dacit, të cilët ja kishin drejtuar vllaut tim, e unë tash pja luroj Xhemalit. Një zemër e male e cila rrall lind këtu të ne. E unë do të shtoja vdiq, një besnik, vdiq një kavaler, vdiq një burr, vdiq një patriot i rrall. Xhemali bani ata që ka mujtë bani një burë malësor, ose ma mirë me thënë si pak kush nga këto treva. Por ne në mbetet të jemi krenar me të dhe me veprat e tija. Duhet të ilustroj, e ndoshtë të thotë
ky ilustrimi imi gjithë për Xhemal Rustën, ose Xhemalnikën, varet si e kem perceptua, si e kem marë. Unë e profesori, për shembull, Anton Berisha, i thonë Xhemal Rusta, dikush Xhemalnika. Gjithsesi ka qenë njëri madhë. Një rast, unë shkoj në mëngjesin e atë gjendjes e luftës në Kosovë, që ishte në atë kohë, të shpia ti me lanë një lajmë se kanë mri autobusa të ikur nga Kosova, shpia i të përplot Xhemali, atje dikun në horizont në fund të shpijis, vera po ashtu, e shoqja ti, edhe unë nuk kisha si të mrish ataj, sepse ishin përplot njerëz, fjetun. Thot, zift, aja kështu më shpre, zift a zoti ka përcej. E unë ataj ka përceva dhe më rrina dhe taj. Me këta deshta të them, ashtu ka qenë shpia ti përplot me njerëz nevojnik, me njerëz të deportuam, me njerëz të persekutuam Kosovar, vlazën tanë. Edhe një shemëllës do të mbaj ma. Në pyetjen e gazetarit, ndër shumë gazetar të CNN-it, cili ma beni, thot, pse ju e bani këta? Pse, aj, çuditej se si ne mund t'i majmë me dhjeta Kosovarë në familjen tonë, në përlomat tona, shtritnit tanë, postat tanë, se Xhemali ka pas edhe posta, Allah se ju ka shtrua shumë. E unë i laqë përgjegjen, cilë një laqë, gazetarit Hanam, duke t'ja ku majmend, por kanë qenë edhe Associated Press, presë, ka qenë shumë e shumë gazetarë, dhe kjo dëshmon, se ajo ko ka qenë ko shumë e vështirë, dhe Xhemal Rusta, normalisht, pa vllaznit e vetë, pa familjen e vetë, pa gruan e vetë, dhe pa shokët e vetë, s'ki të mujme më rjes një sen. Por kjo dëshmon edhe prezenca e gazetarëve të botës, se kjo ka qenë një histori, e cilën histori e shënoi edhe Xhemal Rusta. E shënoi me shkronja të kuqe dhe të zeza, ashtu si kishte dëshiraj, edhe do të mbetet. Besoj që unë mund të shprehin ngushëllim e familjes edhe nemen të përndjekurve, kudo që janë në botë, nemen të nipave, tani ndoshta edhe strnipave të tyre, të cilë tashma janë diku në botë, dhe t'i urojmë të ketë një jetë të qetë në atë botë ku ka shkua. Unë e kom vetëm një porësi. Në vërtet, duhet i thëmë Xhemalit pe i këtu, se ja ka premtua Norës, me shku atje. Të lutëm Xhemal shko për qafoje. E kjo tash porësia imje e funit, ashtë Xhemal, shko për qafoje, edhe ta ushtarë, edhe ata cilë të lanë jetën, u sakrifikuan, për qafoje edhe ata të lutëm. Ti paç tokën e letë, paç pushim të qetë, e ju të gjithëve, e posaçërisht familjes ngushëllime, e engjujt e paqen në dorë. Faleminderit shumë, faleminderit Xhemal Rusta, kaq kjo ish jeta jote, faleminderit shumë. Faleminderit profesor për këto çaste dhe këto fjalë emocionuese. Të ndëruara pjesëmarrëse edhe pjesëmarrës, Shtjefën Palushaj ka dëshirë të thotë dy fjalë për kolegun e vet Xhemalin. Tubim i pikluam. Do të mundohem me u ikë të gjitha aty në fjalëve që parafolësit folën për të ndjerin Xhemal. I ndjeri Xhemal Rustalia, të nderuam zonja dhe zotni, familjarve të Xhemalit, bashortës, vajzave, vlazënve dhe motrave, e ti dhe krejt tafërmet,
u shprehin ngushëllimet më të sinqerta dhe nga zemra për Xhemalin të birin e malësisë, në kuptim të asaj se me zemrën që pat ai nga rinia e tij si djalosh, burr dhe në pleqni punoj dhe veproj gjithni tue respektua traditën familjare të malësis me festa komtare ty përkushtua dhe pa bandalimen pikpamje fetare po gjithni malësor e mësuos në dinosh kshev dhe ku punoj për të mirë të rrethit të vet e ma gjan jo se jemi kojshi mund të them vlazan, por kur e njef njeriun për shumë përjetime së bashku, si nxanca së bashku, si koleg, flet për kohën dhe jetën e tij. E për Xhemalin, sa për të kohë të komunizmit që diti me ekivalent të ruaj dinoshen, pjesën që i takoj kur punoj si drejtor, në shkollën 8 vjeçare të atëhershme dhe 9 vjeçare të sotme, për të cilën me pa lodhje u mundua që këtë shkollë nga 4 klashe të arris në 8 klashe, gjë që u realizua. Kur ushtroj këtë detyrë me dignitet, ruajti kohezionin e kolektivit punues, dhe pjesëmarrjen e tij në organizma komunale. Ishte krenal, sa herë përmendej flamuri kombëtar, shqiptar, i Shqiponjës dy krenare, i valvitjes së këtij simbolit në shkollë dhe në shtëpi. Për kras i arsimimit dhe programeve shkollore dhe ndims për pasqyrimin e folklorit të malësisë së malle, të veshjes kombëtare me trit dhe nxancit e dinoshës ku veproj dhe rinis se kësaj zone ku jetoj. Këtë e dëshmoj se edhe vetë fëmijët e vetë, vajzat, i veshin e gjubletën shekullore, pra gjubletën historike të nanave e gjysheve tona, gjubletës mijëvjeçare që deri vonë vajzat dhe gratë e malësisë i patën veshje të përdiqme. I dashtu një Xhemal, edhe si djalosh, kur u shkollove në Gjakov të Kosovës Strime. Frymzove komtarisht, të e di dhe të katën e zemër e shpirt me ata që ka kishin prindja jote. Nuk ka njëri në këtë botë që nuk ka lëshime apo të mos gabojë, po kur e përgjithme është primare e mirë për shokët e shoqnin mbetet i mirë dhe për kujtime. Lafet tua dhe busjeshja jote do të na mungoj, por edhe fjala apo e kritikës e drejt për kra të vërtetës. E vërtetove gjatë rinis sate në moshës, në martes se ishe për respekt nacionalitetesh, por edhe verës i qoftë nderimi për qëndrimin dhe respektin ndaj ti, teje dhe të tjerve. Kote e fundit në jedhim të shumë për lullën tante, lullët malësis, vajzën tante, që u thau zemrën dhe mbeti varë e pashërume për ju. Xhemali dashtun, të qoftë nderimi për ata që ka punove e veprave në familje, vllazni, kolektiv të punës dhe në malësinë tonë. Pushofsh në paqë dhe paqë tokën e lehtë. Faleminderit. Falënderit edhe ju nderuar shtjepër për edukimin e shumë brezave dhe gjeneratave në Malësi.
me dy fjalë për xhaxhajin e vet ka dëshirë t'ju drejtohet mbesa e Xhemalit, profesoresh në Seton Hall University e Bauch College, avokatja Linda Nigaj. My uncle was a hero, a patriot. And that is how it will be written in history. But those of us who knew him more intimately, those of us who were lucky enough, know that he was so much more than that. He was a man with great depth, a humanitarian, an activist, an educator, a family man. He gave me my beautiful cousins, Afrodita, Zana, Anita, Nora, and Besa. He adored his brothers and sisters. He loved his nieces and nephews like they're his own. I've been meeting his friends, which I love, and when I do, I begin to introduce myself, and they say, Linda, we know you're Linda. Gemma told us all about you. He loved to brag about me, and it embarrassed me, but his belief in me also gave me the strength and the confidence to believe in myself. Everything I have ever done or will do is an attempt to be more like him, my uncle, Cemal Rusalia Nikay. But there will be no one ever as great. A bona fide Malsor, his guiding principles were love and justice. He was a force to be reckoned with. If we could all strive to be more like him, the world would be a better place. May we honor my uncle's memory and life's work by making love, goodness, and connection our own guiding principles, but only as Jemo did. Boldly, bravely, and passionately. Jemo, thank you for loving us, for honoring us, for making us who we are. Dedum pafund. Zonja dhe zotrin, po mbyllim këtë përkujtimore për Xhemal flamurin e malësisë, duke u falënderuar për prezencën tuaj. Në të ardhmen në familjen e Rustalis do të vim inshallah edhe për festa e gëzime, ngushëllime të sinqerta.